Marveshja e demarkacionit në Malin e Zi pritet të procedohet për në kuvend për ratifikim gjatë këtyre ditëve. Kështu ka bërë të ditur kreu i ekzekutivit Isa Mustafa pas mbledhjes së qeverisë. Ai theksoi se shansi i fundit që kjo marveshje të përfundoj dhe t'i hap rrug vendit për heqjen e vizave. Marveshjen aktuale me Malin e Zi po vazhdon ta kundërshtoj opozita, e cila nuk ka pranuar as rezultatin e Komisionit Shtetror për matjen e territorit. Gjykata e apelit në qytetin francez Colmar nesër pritet të marrë vendimin lidhur me rastin e liderit të AAK-s Ramush Haradinajt, i cili u arrestua më 4 janar në aeroportin e Bazelit. Në seancën e kaluar, kjo gjykat nuk mori asnjë vendim, duke thënë se seanca e radhës shtyhet për 2 mars. Ramush Haradinaj është arrestuar në bazë të një fletarresti ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia në vitin 2005, të cilin akuzojnë për krime të kryera gjatë luftës ndaj popullatës civile. Shefja e diplomacisë në Bashkimin Evropian Federica Mogherini nis sot një vizitë disa ditore në vendet e Ballkanit Perëndimor. Raportohet se këto vizita kanë karakter të dyfisht, nxitjen e procesit për krijimin e të ardhmes së përbashkët të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, si dhe përmirësimin e marrëdhënieve bilaterale të vendeve të BE-s dhe vendeve të këtij rajoni. Gjatë turneut të saj në vendet e Ballkanit, i cili do të zgjasë deri më 4 mars, Mogherini do të vizitojë Shqipërinë, Bosnjën e Hercegovinën, Kosovën, Serbinë, Malin e Zi dhe Maqedoninë. Negociatorët e Parlamentit Evropian dhe të Bashkimit Evropian kanë arritur marrëveshje për lejimin e shtetasve të Ukrainës që të hyjnë në shtetet anëtare të BE-s pa viza. Presidenti Ukrainas Petro Poroshenko e ka përshëndetur këtë vizje si hap të rëndësishëm në rrugën për integrimet evropiane. Presidenti Komisionit Evropian Juncker tha se liberalizimi i vizave ndërmjet BE-s dhe Ukrainës pritet të hyjë në fuqi në vertë këtij viti. Zyrtarët e Federatës Evropiane të Futbollit UEFA dje kanë inspektuar punën në stadiumin e Prishtinës. Dy udhëheqës të UEFA-s me këtë rast janë takuar me zyrtarët e Federatës të Futbollit Kosovës dhe kanë diskutuar rreth punëve të tyre në stadium. FFK-ja kishte paralajmëruar se ky stadium do të jetë i gatshëm për muajin qershor, por sipas punimeve kjo gjë vështirë do të ndodhë. Kujtojmë se Kosova në mars do takohet në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës me kombëtaren e Islandës në kuadër të eliminatorëve të botrolit. Për këto dhe të tjera informacione, vizitoni gazetën online parrotlla.net. Miropafshim.